Mirëmbrëma të dashur miq. Mirëmbrëma të dashur ndjekës. Ja ku po takohemi sërish së bashku në kanalin tonë, këtë herë për të ndarë me ju historinë e Jetmirës. Jetmira një vajzë, e cila u rrit nga dy prindërit e saj, duke mos e ditur asnjëherë që ishin prindërit e saj. Kjo histori mua më ka prekur shumë, sepse brenda saj përpos që mban dashurinë edhe gëzimin, por mban një humbje shumë të madhe. Përshëndetje Tiron. Unë të pata shkruar në TikTok edhe të falenderoj shumë që pranove të ndash historinë time. Unë jam Jetmira, vim nga qyteti i bukur i Shkodrës. Me një familje fantastike, një familje që gjithmonë kanë ruajtur.